Son s'kam qef t'i përmeni. Xan Dibrën. Me flok që una. Kush ka lyt bixhoz na për tavolina si toni, na kena lyt, kena lyt, Xanin e njifni. Shkojmë Londër. O bio, shkojmë Londër. O Lord, u kë? O Donald Kuka, që ku është? Që ku atë Donald Kuka? Që ku e keni? Nga Arseni, Dibran. E kam fort shokrët. Është djali i mirë të Zoti. Ma, zio. I thom, o Xan, para se mu ullë, vlla, vin nga Birminghami në Londër. O Xan, po o zi, 50.000 pound ke me m'lanë me lujtë sonda. I kam, Ore e kam shok, or vlla, e kam shok, o ti lë. Po le më ti, jep ça je shpjegime bu se njerëzit po s'kam qef me përmend emra, po. S'ke ne Qështu? S'ke rrejt një për shumë muhabete se s'po thu, kam shku, kam grabit bankën. Ore, s'përmeni këto që janë kështu. 50.000 euro, rëp, 80 i ke lënë për 10 minuta, rëp, s'ke na pa vetë me sy Po, tona, për mos i qirë. Me 5.000 euro shkoj, me 5.000 pound shkoj, ishte hapja me 2.000 pound. 5.000 kishe në xhep ti në total. Jo, jo, 50. 50. 50. Aha, po pra. Po, mos me m'lan kredit, i thomë ca. Okej, i thotë. Ishte të bole e mirë, me 2.000 pound. Po më Londër i kishin lojnat keq atos. Pse si është loja në Londër? Lojnat në Londër nuk ka pidh motre, njëri ku përu kush edhe në Europë, po kës. Po majka. Edhe janë shumë të shmenë. Ikin për 2 orë o kos, duhet me marrë ka 30, 50, se s'un rikuperohesh dot më. Shira. Atje o në greke ose O, qijet nana, marrë punë. O, kështu ose. E, do kos, ulem aty, thom 50, asi lek më. Okej, okej. Me 5.000, po Vlora nuk e ka sha kush e vllai, po ik më na qaj karin ti. Shko me në vend tjetër, jo thonë. Angjono kos. Po vllai. Marri treshe mra, i lanë dyshe marri treshe me 5125. Po Aurora. Nuk ngjova? Pra pushë! Shkove 125-a. Plus 120, 5 kishë. Për sa shkove, për sa minuta, për sa ora? Deri në mjes. Kam qenë që... Deri në mjes? Nga mjesi. Po pse s'u çove, vlla? A e kishe mbledh gjithë tavolinën? Pa dua të çohesh, pra? Kishte 2 milionara tavolina, thot. Po si, nga që the gjithë natën e burrë, thash gjithë natën, i bie ta kesh Po, mbledh. me eci. Upsha, bim, gresha, bam, shkosha 20, 30, 80, Edhe shtëpia i ka marrë një 100.000 euro komision, besoj, një 50.000 euro, po? 190. Se kena lyt deri në darkë. 220.000 euro Alex Vishë kur jam shu prej kërvati këtu. Hë? Minus. 220.000 euro minus. Nanën brim pidhit rrejnë. Si euro, të dhe. A ti ku menja kur u çove pra asaj karrike? Jo, jo, për zotën e vërtet, o bio, nëse e kanë që aty e din, nëse si e kanë, këtë tu në i shok, pasha Allah nëse jam të bëjnë i fjalë. Mundësisht e pata hap live-in, kam as ditja, isha të diku të 200 që jam minus, e më thot Dori, ishem të thanë lule, lule, më thot, orti karë. Ishte lek si leje, thot, unë i blej lule krejt varrezëve të Anglisë, thot, po më shile atë live. Isha të ishte dhe Dori të lojtë aty? Pa. Po pse jo ty, jo dy vëllezër me tavolinë? Ku do luim, të dy kena lujt si më zara, si më poker, të dy bashkë, si më loto, të dy bashkë. Po jo, bu. Hajde më lanë të folje, kos. Po më vaj. Iki ke shpia, i ngel 170 mikut. Mm -hmm. Aurora! Ha, zë. Qas lozim për hobi, jo me fitu, po, po. Ani, ani, shko me shatë me në daj, shko. Po kur ta lansh do e kuptosh. Merë më telefon, A, zio? zajeni të thotë, më merë më telefon, zajeni të thotë, si jo, ha. Rob, janë kanë lojtar kesh, i thot duhet mi pagu se s'ba. Ku je? Në Londër. Prit se herë. Unë kam lujt mërsisht, po zi, unë kam lujt pis fort. U u ta. Kam baj loj, Edhe ha, Shkojmë zio, Londër. na i trego këtë histori më. Shkojmë Londër, e takoj, i thëm gjaktosh. Sa rrejnë që ropt. Kush rrejnë rop në pjedh? Kush tregon drejtën, ti si the sa rrejnë rop ti shifsha. I lek nuk kam. Me prit një muj. Xio në në motor, xio këtu, xio aty. Ropt me prit një muj. Va, po të la edhe duhet me të pritur, s'ka që bërë. Jo po, ropt e shpis. Me t'i marrë plesh tash e me t'i ul, as i lek s'duhet me të pagu, se të kam thonë më dhënë 50. Jo po më bane berro të mrapa. Më thonë 50 as i cent mo, kam qanë në Terezi. Mi marrë plesht e mi ul në tavolinë, del hupsaj. Unë s'kam fituar që unë. Are. Pasha Allah, unë ja kam dhonë njam një. Njam një. Një, një. 50, 70, 20, 20, tan, Po tan, zio, po tan, kështu në i, po kështu në Texas, me që ke lodh shumë herë, qa, qa letra ke kështu tatën, që ke letrën tate. Unë për shembull kam letrën time, S'kam asë lloj letrë. fan 10, fan S'kam 9. pas asë lloj Fan letra, qik. s'kam asë të bitish. Derr as janë letrat mira, as derr. Dy asa, dy derr. Dhe me madha ka qanë për plasje 800.000 euro diku me Fred Burgjo, me Fred Burgjokën për Lek Bibajve. 800.000 pound. Dorën më të madhe. Unë me dy 800.000 kerra në pound. dorë, Kush e unë me mori? dy kerra në dorë, unë me dy kerra në dorë, Fredi ka qenë në 9 trash. Hapet letra Me e ca ka parë, qenë ai o zio? 9 trash. Ka vistu gjithë ato lek. Si ishte Nëntë atë flopi? Fredi, U hap, gjytëm ka 7-8 mijë. Jo të daja, jo, në Leicester. Po që Leicester lojtari ka pas qenë. ka qenë dhe ai o zio, Rinori. të valë me nën treshër. A kishte lënë lek apo E rinori. vistoi për qef? Jo, Qa jo, kishe në dorë ti o zio? Ore u gjyt loja 7-8 mijë pound, sha, po, Qa po, kishe në dorë ti, ti, dy derra. Dy derra. Po shne që e le lojën me aq pak flopin ti me 7-8 mijë, me dy Unë derra. ishte loja kos, 1000, 2000. Unë jap veç vizë. Kam punu dealer unë të zio, rob, të kam pas tavolinë. Su ktheva që. Hapet 10 tresh tresh. 10 tresh, tresh. Duaj 7-8 mijë një gjë e tillë, unë ja bëj veç koll. Pa. Ah, 10 tresh me tresh. rrep, me rrep, kuptoj, kuptoj çka ke bërë. Gju, jo o dak, unë ishëm dy kerra, unë se dishëm, po kur gju Po pra, 7-8 ti mijë, ke ai ne thash ka gjatë kap mos 10. me ranë sy pra me kap, me marrë Unë njerëz thash me ka kap vete. 10 në kos. Gju ai në Po, 50, po, 60, 70, 70. Po vlla, ti edhe i derr po t'u hapte ti u bëshe full, o vllai. Tre derra, dy tresha, full house, me tek derr ti. A e dini që atë folë që? Kush është zio? Po Toto, ti o vlla, kam lyt shumë. Po plak, a i të më lanë me folër se ishte në avantazh burri i huajër. Po, në fillim, po them, edhe ti Ishte ke të më qenë shina anën mu. Hapet 9, letër 4, o plak. Full ai. Sa Hap, gjujtë Ja ti? kërcet 670.000. Pa u hap nonta, sa lek gjujtë ti? Pa u hap nonta. 50-60.000, o kozak. A i të më lanë të folja jo. Po pra. Pa u hap loja gjujti Fredi, 7-8.000, se di. Ishte 1.000, Po. 2.000 loja. Po. Ishte në të Visto. lyt për shumë lek. Po. Unë gjuj vesh visto 2.000. Vje Fredi këtu e kam pas në cepsh atje. Ja po 8.000, se maj men, 9.000, 10.000, se si maj men fix, ora çuna, se ka qenë ora 12 e drejës. Ku i maj men? Ej, thom unë veç vistu, hapet 10, tresh tresh. Po. O që kitë. A gjujte mo tani këtu ti kur hap flopi? Gjuaj jo plaku ja po e vetë qek. Ah, 60.000. u hap 9. No. Ja kërsa ata i Qineza Ore. 130, si maj men. Visto. Më hapet Ma ka. shumë. Në punë. Ker. Fiton Po. ti. Normal që fitoj unë. Ah, fitoj ke ti, tha se. Unë thom që ai ka, me lojën ati djalit, ai me 7 dysh gjuhë dhe 5.000 pound. Kush e njef e di. Qa thuare? Pa. Kush e njef e di. Ai gjuhë lek najrë. Ka 30 vjetë në treg për i huj. Edhe ja fut kar, unë i thom vetë check prap. Ai jep all in, all in. Ka lanë lesht edhe ai. Ai ka lanë lesht të më vje keq o vlla. Është shumë djalë i mirë. Është shumë djalë zotni. Ai i thom o vlla, bë me kap lek, ti thom qa ke, ka dër tresh o vlla? Jo, or, thot, a s'të del një tresh ma hedh me një naun? Thash për zotën s'më del, e ja hedh dy kerrët. Ka qenë 800 e sa mi dora. Diku, gjë e tillë. A llin shkoj loja të në fund, më thënë. Tu hap derë, ja? Qjero, qa fati pas ke pas. Nuk e kam pa mo ata ndaj loka, i ka palit loto dhe fort. Ma i ka pasion edhe ai, kam pa ropa edhe ai ja ka qirë ropt. Ti që e shkrujte për atë kuksit, se s'kam qef për meni im. Kurse shkry Donald Kuka, është i shoku jo. I ra të fik në tavolinë. Për Dhe zotën këti një sa, ka los fort të dzirë. për zotën sa rrin. Kush? Getinja në në motër. Kompjutra, po. Kompjutra, pak rëndësi ka, bixhoz është. Kompjutra. Po los e fort në që do lloj bixhozi. Po kështu kompjutra s'ke los ti në herë të dzirë. E, gara. Vesh lloto, Po, rulet. po e rushë Po blackjack o zi, a di me los. Qakiza si thojnë rrejnë. Po le më që thojnë rejnë, po më dzirë, se e di në rëpë që sa ke los ti. Getinja gjumë fort Texas, qa thuar? Se kam pa kur të Në Texas As të po dzirë, le. s'më ke pa Em ka mu se të qa lejtare. Me los Texas me mu, me rëpë shvijet shkrirë. Kur e pse s'jep doreza ky. A do të losim tani Texas bashkë me letra kështu valla. Ti bëj letra tu në syt ta tani. Ti marr. Jo, bre, valla. Nuk du me lujtë se s'më interesa. Po çfarë se humbe i avion, se të los me lek. Nuk e, jo, xhiam, nuk më intereson. Shkoni A, luni unë vetë, ke, gjeni ti në çfarë tjetër. lejtarin ke. Kur dush atë losim. Bravo qoftë, je i fort, fiton me mua. Ne ma me las për qef mërzi. Po Murlan, a di me los? Fare, s'du me lujtë. Po Mërlan, Murlan, hajde ke la, hajde ke la, që e Murlan, lujmë Mërlan. Murlan po. Do të vi me një ortak shumë të fortë. E njeh ti E, nënë atë. motër, E njeh. nënë motër, o, nënë motër, mos qofsha për Allia, s'pa e pa, o. Për zotin e ke shok atë do, Bajmë me do të birra. vim atë. Me rëp shpje kena me e bë me nga 100 euro për qef. Jo, s'luj me lek, me birra, me pime, me ex, shumë. Por, me të pime me ex. Me birra, por, me lek jo s'kam të kat, nuk kam mundësi, s'kam o gjagje Ska? ekonomi. S'ka, s'maron e ekonomia ti. Po Por shoh bixhoz aty. rëpor. E kam Morla. kostën zero për Po bixhoz. peskaça, di me lozë xhio. O xhio. Ja. S'di me Si lek. se di peskaçin. Po sha, Po sha fol, or Kleo, po me ka me fol, o vlla. Po më vdekshin rob, të o Kleo, shtynë. kur dush ti në Murlan, hajde komento pak Pasha mirë. Allah, unë çdo O Kleo, kur dush, hajde bishe, Por me rëp Allah, shtëpi, hajde, as hajde një s'të nesër besoj, ikim te o vlla. Aleksi. rëp. Bëu me As një Aleksin. s'besoj, o vlla. rëp. Me rob si e do të vimi, e njeh dhe Kleo atë me kë do vim. E njeh dhe ti dhe Kleo. Me fol fiks jetën si duhet. E di me kë do bëhem? Me atë Jul Cezarin. Qa dëni me lujtë? Kalçeto? Nesër, nesër bëu gati, me rob shpije do vi aty. A kalçeto dëni me lujtë? Mulan. Se kështu jeni të gjithë peshk për me lujtë kalçeto. Dakord, dakord. Nesër, me rob shpije po s'erdha me loz Mulan ma e men. Për kalçeto ma mirë në rrëptë. Po, po tavëll, a di me los tavëll? Ta kam lanë ta jetën, asi gjo s'kam lanë, vlla jam. Tavëll, di me los tavëll, kaq du me të pyet, di me los tavëll. Ja. Këtë po, film si kena falë pa e 3 vjetë, dhe si s'di me los, rëko. O, di me los tavëll, a qa kisha me, po tavëll do të vi do të rrafën. Ju me pas lek s'kishin e këtu. Ti o bull, gjo vllajnë. Është i problem tjetër. Kur hapi akauntet, edhe më rrinë nga 200 vetë, 300 vetë, zemra më shahet. Kur më shkadër e live i 1000 vetë, më knaqet zemra. Du me dhe i qikë famrët. Po nëse bëj dot me sha milet, me mundësi, Gjuj naj lek, ma gjujnë naj lek, i bëj lojnat adrenalin. Dikush tjetër bën një gjë tjetër. S'të tham rëp të dhënë. Po ti pse vje me më pa mu? Për zotë. Ne nëse s'kena lek, ta kam bërë sonte ti sikur të sa 6 muaj. Shive për kënë Rëp e motra po. Se ka ndru, ka 2 orë në lista ka ndru. Është account i ri. Është nga jo, thuj, është mbrapa orës 12 e 1 minutë e mbrapa. Jo, mas orës 1. Mas orës 1 atje, por. Kështu që, shive vetë zemra vlla. Ik tani. Hajde se jeni mësu ju. Tifta, Po Zio, tifta. cila ka qenë loja jote më e preferume vllai, që shkoshe me loz me qef. Një lojë, se mund të kesh pa shumë lojra që ke loz, po një që e kishe Loja që fiksim është ma me adrenalinë është ruleta, plan. Ruleta. Ruleti është adrenalina, kurse pokri Adrenalin ka ruleti, jo, qa i zari. Kur bjesh atje, a di kur ka adrenalin, kur je tu fitu, ka adrenalin shumë fort. Knaqesh, e, që jam motrën. Ma ka dhënë një herë dy. Normale se të bje të fiktë si të lash 1 milion euro. Ku t'i ra të fiktë? Çunave. Se sa pa të lanë? Po ka lanë një jetë krejt, edhe një milion që ditën e funit se s'kishte kam i pagu, të fik në autostradë. Si që Fik në puna ati, jo klerë, të vetro të zje se e din njerëzit e din urë. Getinjo ka lënë 500 kënë ruletë kos. Pash kish në laçe, po qa mos me i ra të fikët shkretit të vë, që i era 500 halë. 1 220 000 o... O Angel, 1 220 000. Ra Fix. për shaq, o zio, ti kisha lënë aq, kisha vra veten, vdek familja, direkt, pif. Jo, i kam kapë. Po qa thu me lënë aq lekë, është stres i madh, po mos i qi motrën pjetë. Leicester në Po lënë 4 vetën një herë, 20 000 euro, po bëna me vra veten. Ore, në poker ka shumë trika. Bëjmë poker, bëjmë roulette, bëjmë blackjack, bëjmë zara, bëjmë çdo gjë. Po di bra, jo, zi, hala jo, më ka edhe diku 473.000. Ti ka në njëni, o zio. Po si bim telefon kërkuj mërë kës, më ka që 2 vjetë për op shpije kur si kam ramë në telefon. Që ja, më pjedhë. Po mirë, zio, se ti ke... A kupton. Po, edhe vlla ke rivali mundësi- është i tre. Sa rrejnë edhe ti, rop më pjedh rrejnë, se qaj di pra si e shkrujti unë se një. Kusha? Theva përgjigje, se e di mirë ai. O shkrepe, Rop, respekte. Edhe ai vaj valit los fort, atë zio? Pa, pa, pa. Frikshëm. Qa të ketë në dorë? Qa të ketë në dorë nuk friksohet hiç kos, veç i lësho. Kam lujt një dy natë në Zvicër me ta. Po bau bau, po ha më burr se po më burr. Me emër me mbiemër, Jo, me çka jo, bën, me vlla. çka s'bën. Se më plas. S'kam pa në herë atë lloj bixhozxhi, që si ai nuk ka, nuk Po jo, ekziston. jo, ore, pasha. La e ka i milionerë, 2 milionerë, 3 milionerë, gjysë ore, veç ai është. Veç ai. O zio, qa bën? Ja, live o Jordi. O zio, po, Po Jack është edhe Daniels. Po këtë fatlumin o zio në Zvicër, e ke Po, ngju? Ai që ka atë bukatin o zio. S'kam lut në këtë. Kam lut në Zvicër, ku ma në venet në zezë më të forta. Dhe Jorgeni ka los fuqishëm o zio, shoku Klevios. Po qa falë o vlla. Ai mund të jetë numri 1 për në kompjuter që kalon shumë lek. Në kompjuter s'ja merr kush në Shqipëri. S'ja merr kush, a? Në kompjuter nuk ja merr kush atij njeri. Bet 50.000 vllai ma ka çu muj foto 57. Po pse nuk rri në Dubai më? Me Do shkoj o vlla. 800.000 burr. Po do Jo, shkoj jo, kur du unë. jo edhe kur du Ketinjo los, po nuk ka lidhje me këtë Jurgenin. Ky Jurgeni o vllai. Hyte zion, se tregot zio. Ama zio. Nuk ka Shqipni si ai. S'ka rob, fare. Le shifat Nuk ka. mbaja. Qa thu më burr me bet 100.000 lek shtata, si kisha pa në herën jetime. Rob. Kam los tani jetën bixhoz e kena net me bixhozxhi, gjithë jetën kemi net. Gjithë jetën kemi net me bixhozxhi, rob, kur si kisha pa me Po, 10.000, se po po se dhe me s'kam lasër, se i qive rob nga dytë. She të foler, ku qa më thonir? Ta i tjetrin ka të parë kështu, dhe ato fabrikat të ky tjetrin ka të dytë. Po zio, dikush është se lojë e bukur, edhe Blackjacku, nuk e di a e ke losë zio. Po jetë omël, që qa A pyet, zio? po zio. A ke lut filan ven, a ke lut filan ven. A ke losë zio në herë kështu O Genti, Blackjack? A zio? nuk më pëlqen fort. Po Kam di me lut losë. zio. Orë se s'kam lut e burr. Lojë e bukur, a, rob, me letra e lezetshme është. Ciao Ivona. Jam të fal me që ato si janë të ma përmenë. Ma përmenën, 300k ka marrë sot o zio. bravo qoftë o kos. Rob, ta jam i fortë o zio nga këta TikTok. Të vërtet për gifte flas. Je numër një o vlla. Po vlla, se të marrësh për ditë gifte, çia rob. O zio, po në i bixhozxhi kështu i vjetër, kush ka qenë me emër? bro? Po keni Agron Dejmën, si është gjallë, ala, ha? Keni të njerëz që s'ni përmenir se janë ndër biznesmena, i shifni na për televizor, krejt mira, anej, bojnë mutin në ta. Po Kuksi 63 rob, të zio. Qa lidhje, ore? Në dhe i ka pas los. Kur plak nena të fol për... U e rëndë. Si ndjesh tashi që e ke lanë. Wow, what's up? Sa u bë? Si ndjesh? Sa e bë zio që s'los më? Me 7 muaj të bëj vitin. E di si ndjehem? Si pilsame. Gjën më të mirë ke bë zio rob të shtëpisë. Po edhe goni i Kuksit edhe goni i Tropojës. Edhe ata e gon, bablaga. Ata e kena për mbrojtje ka Belgjika. Dorin s'po e shifni mo. Lush bixhoz. Në Dubai, a ke do, në Dubai s'ka bixhoz. Na gjujti në njoni në i gjërë. Uran, të rujtë zotë. Po za ka lunë lotë, kena lozë dhe ne lotë. S'lozi më. U të rëgja është ta. Direkt si e la kumarin mori Lamburus. Po jo se e kam bleka i makinë për çdo vit se i shit rrët. Për shtash do blem nga penjës. Me të pasme, të pa pasme. E i makinë e këna pas blej. S'kam pse të shkoj një në Londër, më që unë e kërkon. Dori në anglisht, a? Uran. Po shkrepë, o bablok, shumë faleminderit. Të bona follow, o shkrepë, shumë respekt, o shkrepë. Më 36, a. E 21 vjetë rrugë, vëllëzi. Që atë jetë që po bëjnë që ato njerëz si i shkruani, që atë jetë kam bë unë. E rezultatin e kam zero. O shkrepë, shumë faleminderit, o zemër. Uran. Shumë respekt, e bro. Luno ku jeton, Lu. Po dzia, po Ulza Luja në Angli. Ulza. Deri para një viti e gjysë, dy vjetë ka qenë këtë janar të Londonit o vllarë. Jo mër vlla nuk është o BSD. Respekt për ata se e kena shok rëp, e par dje fola me ta. A, jo mër vlla jam. Jo mër vlla jam, ka njerëz si me fol. Big up Ulza. A dhe çuna, gjunin e gjatë në marrin këtë lërë. O çuna, si u bëj dot follow. E bllokum TikTok-un në dhja. Në Shqipëri i kam, në shtu i kam. A, a thu se do të rrinë. Gjyne njoni në i gjo tani, hajde çuna, hajde, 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 hajde t'i kapim 260 kë. 260 kë, zi. Rrëmbim audiencë, rrëmbim fame, rrëmbim... O zio, më shkau goja i ditë bur kisha pi, edhe a kupton po më shkushin për këtë gjesti, O zio, gjesti. s'lun Akili me mi kam të ke cash. A në gjonë, o zio. Nuk lun edhe veç cash, lun edhe me bank. Fort. O zio, E njoh mirë jam do të thonë. Nuk i kam kuj lek borxh. As ti kam as mikej. S'va hap rrugën 60, 70, 80 milion. Ngjove. Jo llafa më fol qëtu, se më fol qëtu fillojnë të kopila të usha. Nuk va hap rrugën daj. Rusta, respekt. Vëllo, ke Rusta. O zio, Por po, ostruga, lu fort, normale. Normal që lu fort. Ba ndeshjen 100.000 euro, plak. Tak neshi, 100.000 dollar në kohë. kush më zio? Bile ja ku e keni se kur pa fitu Dortmundin, ku kam pas thonë 100%. Greta. Ku jere Greta, ku jere? O, so ko, so Gres, po ku jere? Rustaj. Ku jere Gres Babloku, ku jere? De Gres e mos u merë mo me sharje, vllai, varg. Po, Gres. Tur prap. O DJ Ardo, respekte. Ja ku e keni pas Dortmundin. Po shkrep e Pablo, kjo është lidhje zhite. 100 për 205.000. Nga pasona Kjo botra. është me të lidh zi- me të lidh zhivën, o Alex Visha. Kjo është me të lidh zhivën, po le Dortmundin. o. 55 Po, për Leverkusen. 108. Sa? 105 për 205.000. 105? 100 euro basta. 160 o kës. Qia rob sa fort loska. Kush është ai më dha? Që ku i ke shifi në, në Instagram. Qia rob. Mi ço, mi ço Jam pak. Jo, jo, kur u bo 3 plus janë atë fol para ca kohëve që unë. Pa man me të kap ai një ca durë xhio, çon të drutër. Asnjë o Zefi, asnjë, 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 zero, zero, as me vlaj një. Zero. Mon me të kap një ca durë ai e xhio. Të lidh kokën me shami. O Soni, respekt. Hajde çuna. Shumë faleminderit o shkrepe, shumë respekt o bish. Zero. Kisha ta rrëmbeja këtë venin e parë, o xhio. I ta shoh pak këtu o xhio atë atë s'ka. Zë një vdajën. Më kanë thënë se e kalon mollin. Lojtari më i frikshëm që ka pa në rrëlexia. Turkun. Mirë kas. Mirë kasën edhe Kaskajolli janë lojtarët më e fortë që o që unë mos e lodh një Alex. Roba Blaga është, të dy janë, si i Fierit, si i Milotit. Të dy janë. Gudavil, të dy rëptë. Hajde, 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 pes lule, o Adela, na gjujnë një gjërë, o Jon, hajde, hajde çuna, hajde ta rrëmbej mirë top njëshin. Dhëm 500 kë, zjemë dhe në top njëshin. Do ta rrëmbej o çuna nga i nati, rrëmbejoni, rrëmbejeni o çuna. Tre lule, tre lule ta rrëmbej. lule! Kret bash, tre lule ta rrëmbej më çuna, se s'po i flas. O shkrepe, o bablok, ta angsha zemër. Dy lule, dy lule, dy lule, dy lule. Karim pjell. Tash i Mëngjesi. gjujnë, bravo. O çuna, gjunin e i gjë tani ti shkëput në pak, të kapim top Keni farë se listën. Hajde. bigjëzien e gretër, keni qef me ngjuj që kanë edhe me milejt. Po ke që të imë, që jena di përmejn, në 100 me i përmejn, dy mund t'i kenë hallet mirë. Tjerët janë të mytën. Si, nuk e din ka ma shu kokën. Çka është po ja thë? Nuk lega. Jo mërë se janë është në 2%, 2 persona, 100 vajt. Pa mo qarë, qarë përfundim. Po, po, ka bo ai, ka bo. Da hangër goditje këtu në Shqipëri. Boni në Angli, morin e 3 milion. Erë këto, Ivona, një io non ho marë capito 700.000. tanto italiano. Ku janë ke? Ho capito tanto. Ho capito. Les. Gërzi. Nisin e kam njoft TikTok. Nisi më ka pa tu lujtë. Licu Areka. Se me fol fiks. Po pse i kanë bë bllok Lisit talla? O Liso, kush të ka bë bllok ty këtu? Kush i e ka ndru WhatsApp? Po po e kam ndru, kam ndru numra, kam ndru kë. O Liso, si ka mundësi të kanë bë bllok? As me njerëz mo, kush lu bixhoze qështu? Si jau jap as numrin e telefonit. Për me din. Volta, tia. Ti e lu me kontroll. O çuna, o Liso, më komento pak ama. Të shkrujta. Se ti e lu me kontroll. Që është Liso, një i mirë? Kush ka bë bllok ty më? Se Donald Kuka e lu pa kontrolloj. Se di për zotin. Që ja rob kanë blloku njerëzit më. Lisi kurrë s'më ka thanë i fjalë keqe më. Kush e ka blloku Lisin? a? O Lisa, di që kur të kam blloku olla? Po struga. Për shet kem nuk i thom ku i Europë, ta ma man, ti si më ke pa në Zvicër. 5 turk, 6 turk, 7 turk theshin, hajde, hajde, hypni me karrocë. I marin, i marin. Po me Agimin o zio, a ke los fort. ro. Lam linat janë 260.000 diku. Erdhi Flori official, o Floro, ka fshim ka panoni, 200. ka fshim asfalti. O ko, si e tu pa morë reklama? Ja, më puna Florit ajo, o sono. Reklama Respekt, makina si të bëjnë? Tani thena, zio nuk jena eksperta për atë punë Florit, Flori është jasaj pune i shkon, ro. Tani kot. Unë e hapa rob. Unë e di çka kam menu me hapa zio, me që hapa këtë muhabet. Mund të hap në i kështu, se kam i Instagram me një 40.000 follow, kam dhe i TikTok me 600.000 follow. Do do e bëj 30 euro postin atje, ti bëjnë foto vetë njerëzit edhe ti postojnë. Ka makina që? Po, makina, sikur me bë 3000 euro në muaj, qyl janë. Unë deshta me Posto. hap një këson. Një, me hap do berberhane në Shqipëri. E kam pasha ka, e, e do ta hap trapin. ro. Jo, ro. Du mi hap një 20 berberhane. Po në në motër, i, 20 janë shumë të zie, po me hap një 7-8 sot janë prapë, po janë shumë. Lash lesh të burë. Mrop me mik, kush ka e qethe me mikër. Ku është Flori? O Floro, a i ke? Sa i madh është Flori me ato reklamat. e. Ka fshim. Këtu jam, tu ju në gjuhë, thot Flori, këtu që e ka, o Flori. Në Shqipëri jo, zi. Po, po kle. Të marrë Flori, Në Shqipëri s'kam dyqanin e asë jo, sen. Asistent s'kam qef të hapi. Nuk kam qef. Histori e ke lënë o Floro, ka fshimin asfaltit të dish. Ka fshim asfaltit. Lumë goja lali. Test marrë zemra rob të motra. Bofsh miliona o bish, për kokë familje shefi mbohet. Se po mos t'i bosh e ti do i bote do i bote i rob tjetër ato lekse. Kupton për Allah të qoftë bish. Se Flori ka Ka sa pacient më në të zgjidh. po ti o kos? Rob të zio mos me trejt. Flori nuk e sfidova dot të zio. Pse me rrejt? Me thënë të vërtetën, rob, do të me qenë realistër. Nuk e sfidova dot nga që nuk e mora seriozisht, o vllai. A kupton? Se Flori merr vesh, o burr, Flori vite atëherë edhe pse s'bote reklama makinesh, vite kontrollote makinën, jo si është, jo ta shofe. A kupton? Ka qenë tip për makinat. Edhe pranaj jo është që s'ja merr dot njeri. Sa i vite për shembull hapte Porsche-in tim, do shon shive për bombër, kontrollote, bote kështu gjënash. U merrte me makinat, fliste për makina, për fugona, ky është kështu, ky është ashtu edhe. Pranaj ai e bishe, tani ai ai e ka pasion, ai e bën me pasion. Si të vit Flori të bëj gazetarin. S'ma merr dot mu, le të bëj gazetarin Florin gjithë ditën. S'ma merr dot mu venin, as unë s'e mora dot vllai, me thënë të vërtetë. Tamam, fot, o fotokopje. Pa për ty ka thonë, a? Po për mu do këtë thënë shkërdhata. O fotokopje pa ngjyra. Edhe jepte gaz. A prototip më vdekshin rob. Na ka mund. Rob çaj më ka fut për herë të parë në live, o zio. Flori. Ka e njani me të pru një dy pika. Jo, s'ma kanë mshelë zio, po më duhet që ky account duhet ma rrit që ta një edhe nesër edhe mas nesër. Tjetër pas nesër jam më të madhën. O Nikolej, po zio. Duhet ma rrit se kam një lojë me datë 4 në West, o gen, respekt e t'rujt zoti. Kam një lojë me datë 4, s'du të hupi lek, po zio. Kam një lojë o burr kështu në Guest. Me 8 veta kush eliminohet i fundit. Po mërë janë të më myll, po shumë ma vonë. Rob se din që ore me 4 që më. Prit. E kam një foto shtu bësaj. Me shta. A e pas kam emrin kon mërë po? Ja një dy nivela 50 më duket. Shky më duket se është i fort. A aty du t'ja u dhi, du t'ja u prishi pak. Nëse më ecin planet fiks. Respekt e bish. Në, o gan, o Nikolin. Ivana, po çuna dhe u kthej follow krejtve, është account i ri, kam bo shumë followera sot, edhe s'ja u bëj dot, mos ju ngele hatri, ja bo glitch. Është e fort, le të jetë e fort.